E ndërkohë, kur flasim për procesin e vaksinimit, lajme të mira orët e fundit na vijnë nga Kosova, ku kanë mbërritur në aeroportin e Prishtinës 24.000 doza vaksinash, të cilat vijnë nga Amsterdami përmes Stambollit në Prishtinë. Ky është një lajm i mirë, megjithatë detajet më të sakta na i sjell zëdhënësi i Ministrisë së Shëndetësisë në Prishtinë, zoti Faik Hoti, i cili na bashkon në një komunikim të drejtpërdrejt, besoi nga vendi ku tashmë janë pozicionuar edhe ky kontingjent vaksinash, që është lajmi i parë i mirë po e quaj për Kosovën. Zoti Hoti, mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes, mirë se u gjej. E quajta lajmin e parë të mirë në këtë vit pandemik për Kosovën dhe besoj si të tillë e keni mirëpritur edhe ju. Pak ditë pas konfirmimit të qeverisjes kurti 2 edhe Covax ka ofruar ndihmën ose kontingjentin e parë për atje. A kanë mbërritur vaksinat, a janë me sakt me numrin e dozave dhe cilat vaksina janë këto? Po, ashtu siç e that, mbrëm në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari, ka arritur kontingjenca e parë e vaksinave të prodhuesit AstraZeneca, i është flitet për 24.000 doza, cilat normalisht janë vendosur në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike, dhe ne presim që zyrtarisht nesër të fillojë fushata e vaksinimit kundër Covid në Kosovë. Sot gjatë ditës mund të ketë ndonjë vaksinim, kështu të themi simbolik, për hapjet procesit si simbolik. Dhe Kosova ka bërë përgatitjet e duhura, ka miratuar planin e vaksinimit, ka përcaktuar grupet e riskut, ekipet teknike janë duke kryer edhe ato përgatitjet e fundit, ekipet mjekësore po marrin instruksionet se si do të administrohet vaksina pas një periudhe të trajnimeve që ata kanë mbajtur dhe le të themi që jemi gati për të filluar edhe ne këtë kampanjë shumë të rëndësishme në kthimin ashtu gradual në normalitetin e ri, i cili natyrisht nuk do të jetë një zgjidhje shpejt, sepse qytetarët do të kenë nevojë edhe më tutje të respektojnë masat në fuqi, distancën, higjienën dhe bartjen e maskës, por është një lajm i mirë, një shpresë që edhe Kosova u bashkohet vendeve që tashmë kanë filluar këto fushata në luftën për ta mposhtur Covidin. Zoti Hoti, më thatë se keni të gatshëm programin kombëtar të vaksinimit edhe për Kosovën, cilat janë prioritetet tuaja, ku e nisni me vaksinimin në Kosovë? Vaksinimi fillon aty ku po bëhet edhe betejë kryesore kundër Covidit në klinikat që trajtojnë pacientë me Covid përmes ekipeve mobile, ndërkohë që në Prishtinë, si kryeqendër, është vendosur që vaksinimi qoftë për kujdesin parësor të Prishtinës, qoftë për terciarin që nuk kupton qendrën klinikë universitare me gjitha klinikat të bëhet në palestrën nitetori, e cila ofron kushte jashtëzakonisht mira dhe ku edhe unë jam momentalisht. Dhe kësisoj duke filluar nga nesër, fillon me klinikat e QKK-s, fillon me sallën nitetori, për të vazhduar pastaj në ditët vijim edhe në të 30 komunat në njësitë e vaksinimit që janë në qendrat kryesore të mjekësisë familjare dhe cilat kanë, le të themi, një traditë të mirë të vaksinimit, sepse Kosova njihet me një sukses të jashtëzakonshëm sa i përket programit të zeruar të imunizimit, ku vaksinimi i fëmijëve shkon në shkollën 95%. Pra do të ketë një shtrirje edhe në nivelin qendror dhe në nivelin lokal. Sot Hoti, po nëse flasim për target grupet moshore, cilët do të jenë të parët që përfitojnë sipas programit tuaj të vaksinimit? Të parët natyrisht përfitojnë profesionistët shëndetësorë që përbëjnë një kontingjencë prej rreth 15.000 veta. Pastaj do të kemi të moshuarit, të vendosur në qendrat për të moshuar, që nuk përbëjnë një numër shumë të lartë, janë dikon rreth 1.200-1.300 vetë, dhe pastaj do të shkohet me moshat mbi 80 vjeç, për ato dozat të vaksinave të cilat natyrisht do të jenë në dispozicion edhe për një numër të caktuar të kësaj target grupe krahas profesionistëve shëndetësorë. E që flasim vetëm për 24.000 dozat e para, do të shkohet me nga një dozë për 24.000 persona nën para kushtet që shpejtit kemi edhe kontingjenca tjera, të cilat pastaj do të mund të shpërndahen edhe te grupet tjera të cmurt kronik para së gjithash ata që kanë probleme me veshk, me hipertensione, smundje të tjera të sistemeve. Pra, zoti Hoti, 24.000 doza për Kosovën dhe 24.000 persona të vaksinuar me dozën e parë. Por çfarë ndodh më tutje? Ju keni një marrëveshje paraprake me Covax, për cilin zoti Vitia ka thënë se tashmë po bëhen negociata për kontingjente të tjera. Çfarë ka në horizont? Çfarë dihet për javët e ardhshme? Do t'ju duhen kontingjente të tjera për të vijuar me këtë proces, sepse ky nuk është një numër i konsiderueshëm? Sigurisht që po, në itinerarin e alokimit të vaksinave apo dozave kundër Covid, Covax ka paraparë që edhe në prill këtë shpërndarje të tjera, shpresojmë që t'i përmbahet ky mekanizëm këtij itinerari, ndërkohë që edhe Komisioni Evropian e ka bërë të qartë që për shtetet e Ballkanit Perëndimor do të ndajë një numër të konsideruar të dozave dhe tashmë ne po themi se jemi të sigurt që do të jemi përfitues për shkak se edhe zyra e Komisionit Evropian në Kosovë
ka marrë të dhënat e duhura, mënyrë që një sasi e caktuar e këtyre dozave të dedikohen Kosovës. Zotë Hoti, Kosova është treguar preferenciale me llojin e vaksinës që do të marrin si furnizim, tashmë keni AstraZeneca dhe 24.000 njerëz që do të marrin dozën e parë. Do duhet ta keni vimësinë me këtë lloj vaksine për të marrë ky kontingjent edhe dozën e dytë, apo nuk jeni selektiv me llojin e vaksinës? Mjafton që të merrni dozat mjaftueshme? E para, edhe qeveria para prake, përbesojmë edhe kjo tanishmja, e kanë pasur si synim që merren vetëm vaksinat të cilat janë të aprovuara nga mekanizmat ndërkombëtar rregullator në fushën e farmaceutikës, siç është FDA ose EMA. Normalisht ka një lloj embargoje, le të themi ashtu, për vaksinat që vijnë nga Rusia, për shkak se edhe ato duhet të licencohen spari, dhe synimi është që vaksinimi bëhet me vaksina që janë të prodhuara në Shtetet e Bashkuara, në Britaninë e Madhe apo në shtete të tjera. Normalisht tashmë kemi një qeveri të re, ajo do ta shqyrtojë politikën e saj të vaksinimit, por synimi është që vaksinimi i popullatës të bëhet me vaksina të miratuara për përdorim nga agjencionet ndërkombëtare rregullatore. Pra aktualisht Kosova synon Pfizer dhe AstraZeneca, duke vënë një lloj embargoje, më thatë ju, për vaksinën ruse Sputnik 5, e besoj edhe për ato kineze, të cilën Shqipëria tashmë e ka siguruar. Tash kjo është më shumë edhe çështje e vendimarrjes politike. Ne thamë që kemi tash qeverinë e re, do ta përcaktojë ajo rrugën e mëtej me sa i përket procesit të vaksinimit. E rëndësishme është që kemi planin dhe që po fillojmë me këtë proces. Dhe ajo çfarë dihet është që nuk është vetëm Pfizer dhe AstraZeneca në kombinim, do të punohet edhe me prodhues tjerë, ka pasur edhe më herët kontakte qoftë me Moderna, me Johnson & Johnson, por do të shohim gjitha opsionet që janë në dispozicion, sepse është e rëndësishme që procesi apo kampanja që fillon nesër të ketë një kontinuitet, dhe në letimi pas disa muajve dhe ne të kemi arritur një numër të konsideruar të atyre që do të mbulohen me vaksinën. Zotë Hoti, në hapat e pare një misioni të rëndësishëm, dhe unë ju falenderoj për këto minuta që na dedikuat sot, edhe suksese e mbarsi në fushatën që sapo po e nisni. Faleminderit juve dhe përshëndetje edhe për gjithë personelin shëndetësor dhe gjithë ata që po kontribuojnë edhe në Shqipëri që lufta kundër pandemisë të jetë sa më gjithëpërfshirëse. Ju falenderojmë.